Gëzimja nuk e fshehë më, kjo gjë po ja lumturon jetën. Gëzimi Homzaj është reja e këngëtares së njohur, Remzie Osmanit, e cila ka një jetë shumë luksoze. Ajo, kuheve të fundit, është bërë nën për herë të dytë. Gëzimja ka sjellë në jetë një djalë, të cilin e ka quajtur me emrin Jon. E në këto ditë shtatori, Gëzimja me burrin dhe dy fëmijët e saj ka nisur pushimet në Turqi. Nga atje, ajo ka sjell disa imazhe ku shfaqet me e lumtur se kur në krahët e dy fëmijëve të saj. Happy Mother ka qenë përshkrimi që i ka bërë Gëzimja dy fotografive të saj. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.